To... Përëmtimi për antarësim në strukturat e orë atlantike ka bërë të mundur reformat të rëndësishme institucionale e politike në Balkanin përëndimor, dhe këson ishë zëvëndë sekretari për gjithë shëmi NATO-s, Aleksandr Vershbo. A i entuziast për vazhdimin e zgjerimit të NATO-s me vendet rajonit, duke përshëndetur votën e Senatit pro antarësimit të Macedoni së verjut, në aleancën e Atlantikut Verjor. Kjo me rëndësit veçantë pas vendimit të bëjes, për të ngrirë procesin e hapjes bisedimeve me dy vendet Balkanit, shtona well, i. Për Shqipërin dhe Macedonin e vëriut, vendimi bashkimit evropian ishte një hap serios prapa dhe shpresoj të jetë thjesht një vonejse përkoshme dhe jo është vendostje strategike e bashkimit evropian duke ju larguar synimit për integrim të mëtejshëm Euroatlantik për gjithë Balkanin përëndimor. Vazhdimi i zgjerimit thot i zyrtari i lart amerikan është garanci sigurie për vetë Evropën, e parë sidomos në dritën e shtimit të aktivitetit rus në rajon. Është në interes të Evropës që edhe këto vende të ndjekin rrugën që kanë ndjekur vende të tjera për të çuar përpara reformat e nevojshme. Në këtë mënyrë Ballkani do të bëhet një rajon shumë më i stabilizuar dhe do të ulet mundësia që Rusia të shkaktoj probleme. Ambasadori italian në shtetet e bashkuar a thot se Zoti Vërshbo u tregua diplomatik në komentet e ti dhe se kur është fjala për vendimin e fundit të bëjes, a i vetë preferon të flasë pa dorashka. Unë nuk do të tregoj e majq diplomatik dhe do të them se vendimi për të mos hapur bisedimet me Shqiprin dhe Macedonin e Veriut është qartësisht dhe thjeshtësisht një gabim shumë i madhë. Ambasadori Armando Varikjo shton se Italia vlerëson angazhimin dhe mbështetje në Shqipëris në përgjigje të sfidave rajonale, prandaj edhe qeveria ati reagojnë dhe i vendimit për mos hapje në bisedimeve. This... Shqipëria është një partnere shumë e mirë, prandaj në ditën kur këshili Evropian mori këtë vendim të gabuar, Kryeministri yn ishte për vizit në Shqipëri për të dëshmuar bashkëpunimin tonë dhe për të nënvizuar se mardhënjet me fëshinjët për ne janë shumë të rëndësishme. Me gjithë tronditjen që është kaktoj vendimi bëjës, ambasadori vërsh bo thekson se NATO e ja ambetet e përkushtuar në zotimet e sajnë dhe i vendeve të rajonit. Macedonia... Shqipëria është në NATO dhe Macedonia e Veriut është thuaj se antare, se NATO i ratifikoj antarësimin e Macedonisë e Veriut në NATO për të bërë të mundur antarësimin zyrtarish në pranverë. Pjesë marsit në diskutim theksojnë se me problemet e mprejta që janë shfaqur në lindjën e mes me gjatë viteve të fundit, pelgu me mezdheut nuk ka marrë vëmëndje në duhur. Ky rajon ka hasur një numër problemesh si destabiliteti politik në Afrikën e Veriut, vala e vazhdueshme e emigrandve si dhe rezigu i zgjerimit të influencës nga rival të tjerë global si Kina dhe Rusia. Ndër rekomandimet e tyre përshiet një vëmëndje më madhe dhe më e përqëndruar e natos në rajon, duke dal me një strategji specifike, si të mos për bashkëmunimin rajonal për mbrojtjen. Për zërin e Amerikës, Ardita Dunelari, Washington.